Problemi që ndron këtej, ku qalojmë ne, se do i hymi farë analizës, do flasim vetëm për populizm, po deshet bëjmë galat, hajde bëjmë. Po problemi që ndron këtej, pse ndeshjen e parë ti, kur je ka që trajneri mirë, dhe një nga ata që kam bërtit gjithë kohën, Silvinho, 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 jam dhe unë. Ka ndërtu i pun të jashtë zakonshme deri në sanasohin e Evropian. Ama unë nuk bëj do të asë qorin, asë servilin, asë hipokritin, që kur shof një ndeshje dobet, të shkatruar totalisht, të qorganizuar një ekipi fikur, i fikur. Pjesën e parë. Po pjesën e dytë dhanë lajmet njerëzit. Pjesën e... Unë jam këto për të analizu temperaturën që ka me amplituda ekipi jo. E ka temperaturën nga minus 20 vete 20 plus. Pse? Nuk është një ekipi mirë, një ekip që është i pa qëndrushëm në rendiment dhe në cilësi. Është si kjo goca, po t'ishte 70 kile, nuk ishte në linja sot, do kishte celulit. Nuk është ekip serios. Pse nuk je stabil, goca? Ku ishe 90 minuta ndeshjen e kalume? Mrena një jave në futbol nuk ndodhë kështu si të një, nuk është koncert. Futbol nuk ndodhë që një jave para të luash keq. Një jave pas të luash shumë mirë me një ekip shumë cilësor. Problemi që ndërën këto, ti ose ke kontrolu ndeshjen, se ekipi është i mirë, elementet janë të mirë. Ti ose ke kontroluar ndeshjen, ose ke ndërtuar ndeshjen tënde me kundërshtarin. Ka rezultu gjithë shka gabim që ke bo ose s'ke qenë fush. Ka ndeshje, që ta mësoj dhe zotria, e dija, po bëm këtë si kurse... Jo, jo, di. Ka ndeshje që u dheqë ekipi trajnerin, delë suksese trajnerin duhet roket mas ndeshjes, dollën planet e mija thot, ka ndeshje që trajnerin kur shef ekipin që vun duhet ta u dheqë i skuadrë. Trajnerin jo në duket ishte më shef. 25 minutët e para me Itali, nuk rrinë asë kam. Në moment që ne ishim të 5 metë që jonë, vujëm gjdo goditjet italianëve, presionin maksimal, qarkullim në topit, aqë sa të dhimë se shin kolegët tuj që lujën fush, duke arë vërdal pa top, edhe ju vindë e shpirë në majtë hunës. Je ekip komptarë ti, o shumë. Vëdëm një fjali. A po, më pranoj i fakt. Ke lujtë njësoj si neshen e parë në ekip komptarë dhe neshen e fundit? Gjoj që, kam lujtë më mirë, kam lujtë ndeshen e parë më mirë, më keqë të fundit. Ora, ato do ku sepse u përbalën me një super ambient, o shoku, si ishte një pjesmarje jashtë zakonshme në Europian. Ore, po diskutojmë krejt gjërat ndryshme, më shke kuptu themi në temi. Ti mrena i ndeshjet i rëshqet situata trajnerit, kur ekipi ka nevoj, sepse ty të dha shansi, ty të dha mundësia të fitosh ndeshjen. Ke fillu dy ndeshje me rezultat 0-1 për ne. Po, pra po eksperienca përvoja. Ti po më fletë, po pëse e qajë mund të tristy, unë jam ekip komptarë. Ore, nuk je Spanja që merë pjesë dorë për dorë në Europianën botëror. Ajo për është cilësia të përvoja. Jo, po tashi u bëm, ekipi pa eksperiencë, na që ka dhe trajnerë pa eksperiencë. Si pa eksperiencë, kjo është ish futbolist që ka lujtë me 80.000 tifozë. Po s'ka drejtu ekipë në Europianë. A, po s'ka drejtu ekipë në Europianë. Po mirë pra jemi dakord. Më thuj, kjo burri huj, do një 5 pale eliminatore që të përgatitet për të ardhmen. Jemi më regull.